Të nderuara zonja dhe zotrinj, njerëz të vullnetit të mirë që jeni përgjigjur ftesës së Fondacionit Penda për t'i dhënë jetë kësaj mbrëmjeje unike të bamirësisë. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Fondacioni Penda në këtë natë shënon 8 vite të suksesshme në këtë drejtim. Dëshira e disa individëve për të ndarë nga mjetet e tyre për qëllime të mira rezultoi me idenë për të krijuar një fondacion që në mënyrë konstante do të ndante bursa për më të rëndësishme të shoqërisë, studentët. Thamë Penda si ide lindi gati para 10 viteve. U formalizua 2 vite pasi lindi ideja. Qëllimi ishte natyrisht që të formalizohet për arsye se ne deshtëm të etablojmë mekanizma ku Penda mund të vazhdojë edhe ne kur nuk do të jemi aty në Pend, që të bëhet si një pjesë e kulturës tonë. Edhe natyrisht ideja është që fondet ne të dalin prej njerëzve për njerëzit tonë që jetojnë këtu. Ideja jonë është që investojmë në arsim. Edhe gjatë këtyre 10 viteve kemi pas mendoj sukses në më së paktu në këtë drejtim të vazhdojmë të shtyjmë. Dhe kemi mbledh, kemi grumbulluar dikundi më shumë se 83.000 në këto vitet, ku kemi dhënë bursa mbi ndoshta 100 bursa studentëve që janë dalluar, që kanë pas nevojë nga financare që të studiojnë nëpër Universitetin e Maqedonisë këtu. Mendoj që përveç asaj kemi investuar edhe në kulturë dhe në arsim në përgjithësi, për garat e matematikës për shembull, për botimin e revistave të tilla, që mendoj që kemi bërë një kontribut rëndësishëm. Në fillim patëm vetëm 5 bursisë, se në fillim nuk diheshte Penda shumë, po natyrisht si nisëm të fitojmë besimin e njerëzve që ishin bindur se ne në fakt kemi qëllimin e mirë dhe si ekzekutojmë më me rëndësi qëllimin tonë. Fondet nisën të grumbullojnë në mënyrë mund të themi edhe eksponenciale, edhe pse nuk do t'jap përshtypjen këtu se kemi shumë fonde të mëdha. Për momentin kemi dikundi 20-23 student. Në fillim bile bursat ishin me vlerë më të ulët, nëse s'gaboj dikundi 3.000 denar për 9 muaj, do thënë gjatë vitit akademik. Tani kemi 23 bursa që janë 5.000 denar dhe që zgjasin përsëri për 9 muaj. Edhe kjo është një trajektore që shifet jo vetëm që rritet numri i hollave që grumbullojnë, por në njëjtën kohë edhe numri i bursave që i japim ne si Pend. Shqiptarët e Maqedonisë në veçanëri kemi pas kulturën e bamirësisë, megjithatë ajo ka qenë pakës jo formale. Nëpërmjet edhe historisë ka pas edhe arsye se njerëzit janë shndruar pak të themi kanë anu ka cinicizmi, ka skepticizmi, për arsye të mira. Edhe sfida janë më e madhe ka qenë që ta fitojmë besimin e njerëzve, se në kulturën e bamirësisë, në këtë sferë, është shumë vështirë të fitohet besimi, edhe shumë lehtë të humbet besimi. Qëllimi im është si kryetar që është të shkuar, që themi lavdëmir shkollë kështu, të jap si kemi histori të shkurtër Penda, si kemi nisë nga të tilla, edhe mandej gjap shtafetën agonit si kryetar që vjen tash, që do të ketë përgjegjësi për ekzekutimin e ideve që kemi në të ardhmen.
Fillimisht para se të kalojmë tek pjesa ankandit, do të ndajmë disa mirënjohje për personalitetet të shuara të Tetovës. Mirënjohja e parë do të shkojë për profesor doktor Alajdin Abazi. Sonte edhe pse këtu fizikisht nuk është në mesin tonë, profesor doktor Fadir Sulejmani, prania e tij do të jetë gjithmonë aty po flitet për dije, për vizion, për arsim, kulturë dhe për çështje kombëtare. Mësuesën e Zhvetë Palloshi sapo ka hyrë në dekadën e saj të nëntë, ju urojmë shumë vite të tjera jetë. Faleminderit organizatorëve, të gjithëve që na kujtojnë ende se neve jemi, unë jam moti këtu. Ma shumë jetën e kam kalu në Tetovë sa në struk, prej moti 18 shqicare. Banheri, prej shkollës mesme kam nisë në Shkup, prej 63 jam në Tetovë. Ju falenderoj përsëri që më respektoni edhe tjetër herë kam marrë mirënjohje. Është kënaqësi e veçantë për mua që shoh një numër kaq të maskullarësh me vendije kaq të lartë për rëndësinë e arsimit dhe kontributet që jeni për zhvillimin e arsimit universitar. Mua kam një hisë të vogël që tregoj se i përkas brezit të gjimnazit të Tetovës, kur gjimnazit të Tetovës ka qenë i vetmi në Maqedoni ku mbante mësim në gjuhën shqipe. Kam pas kolegë nga Dibra, nga Struga, nga krejt Maqedoni. Ky numër kaq i vogël i nxënësve të gjimnazit të Tetovës, që mësojshin shqipe. Kjo më bën që të gëzohem, posaçërisht që ju kam juve tash fare. Me një numër kaq të madh të arsimor. Ajo kohë ishte atil që në Universitetin e Beogradit në degën e anglishtës kam qenë i vetmi shqiptar. Kur ktheva në Prishtinë në degën e anglishtës, ishin vetëm 2 arsimtarë shqiptarë, ishin krejtësi. Pra, kjo që shoh para menje, më gëzon posaçërisht, edhe një herë falenderoj për kujdesin që më shpërblyet me këtë dhuratë. Mirënjohja e radhës shkon për zotri Ferhan Jakubi Mertol. Mirënjohja do ta pranoj një pinjoll të familjes Akoni. Mirënjohja e fundit dhe jo më pak e rëndësishme shkon për profesor doktor Kurtezan Ismaili. Shuma fillestare e pikturave do t'jetë në vlerë prej 100 eurosh dhe çdo ofertë pasuese do të konsiderohet si ofertë prej 50 eurove shtesë. Pikturën e parë që e kemi tashmë në skenë është pikturë e artistit Behar Feratit dhe motivi i pikturës është shaqiri. Besoj se nuk do mend të shpjegohet se cili është motivi i pikturës, ajo çfarë ndodh aktualisht me popullin palestinez është motivi kryesor i kësaj pikture. Një motiv shumë shpirtëror e mbrenësor që autori e ka hedhur në vepër dhe këtë vepër e dedikon sot për qëllimet e këtij ankandi në mënyrë që kjo vepër të shkojë për qëllime të mira, pra për bursat e studentëve. 700. Modër vllajin e të bëj luftë më duket.
750 një herë, 750 dy herë, e shitur. Urime. Piktura mban titullin Mjellma e zezë, është e punuar me teknikën akril në pëlhur dhe është e për masave 90 cm me 80 cm. Presim ofertën e parë mbi 100 euro. A shpërsohet gara. Një herë 500, dy herë 500, e fundit, urime. Bravo. Piktura ka temën e peizazhit, e punuar në teknikën akril në pëlhur me përmasa 73 cm me 60 cm. Presim ofertën e parë mbi 100 euro nga ju. 200 e Medina, Agoni pas te është paraqit me njëherë, 300. 350. Okej. Njëherë 400 e Medina. 450. 500. 550. Ka ofertë tjetër? Urime Medina. Pianoja e vjetër është e për masave 100 cm me 100 cm e punuar në teknikën akril në pëlhur. Pashtë dorë tjetër atje oferta e kuta? 450. 500. Hajde Medina. 550. 550. 600. Dualon vektorit ose Unë e garoj tash për Mensur Shakirin që është në Oslo, 750. 750. 1000. Ka ofertë më të lartë e Medina? Presim dhe, s'është problem. Një herë 1100, dy herë 1200, 1300. 1300. Ka ofertë tjetër? Takzoni profesor. Është e punuar nga profesori i nderuar Nevzat Kica, po ashtu një emër i madh i artit figurativ këtu në Tetov. Është peizazh me përmasa 65 me 100 cm e teknikës vaj në pëlhur. Presim dhe ofertën e parë mbi 100 euro. 500 euro montare. 600. Dire tavolina fundit. Oferta? 700. 750. 800. Montare. Ka ofertë tjetër më qartë? Hajde është mundësia e fundit. 900. 900. 950. Dimi, brava. Versiani Dimi.
Ka ofertë tjetër? Një herë? Dy? Takzoj dhe janë. Me këtë pjesë edhe do ta përmbyllim pjesën narrative të këtij eventi. Sigurisht se do të vazhdojmë të shoqërohemi dhe ta shohim darkën dhe bisedat me njëri tjetrin. E mirë nga përvoja jonë, ajo që kemi pa ne deri më sot në këta 8 vite funksionim formal të pendës, po 10 vite në mënyrë jo formale, mund lehtësisht të konkludojmë që në fakt kultura e bamirësisë dhe dhurimit me shoqërinë tonë është shumë e gjatë. Kjo është një kulturë që ekziston, kemi pa në raste kur ka fatkeqësi, ne shumë shpejt arrim që të organizohemi dhe të grumbullojmë fonde të cilat eventualisht shkojnë në kauza të mira. Sfida në fakt është që këtë ta bëjmë në mënyrë të vazhdueshme, jo vetëm kur ndodh diçka, po kjo të jetë në mënyrë periodike dhe të vazhdueshme, dhe në këtë aspekt mendoj se Penda ka luajtur një rol të veçantë, për shkak se ka ofruar një platformë ku njerëzit pa dyshimin më të vogël kanë mund të durojnë. Sfida është që të arrish këtë besim te njerëzit në përgjithësi, te shoqëria, e kjo arrihet me transparencë, duke tregu haptasi se ata fondet të cilat grumbullohen, ku harxhohen, ne kemi harxhime operative, kemi harxhime të tjera të organizatës, po harxhimet më të mëdha janë ata të cilat destinohen për bursa. Kështu që duke marrë parasysh se është pjesë e kulturës tonë, bamirësia, ideja është që këtë ta arrisim në një nivel që mund të bëhet në mënyrë formale edhe sistematike. Sfida e parë do të ishte kjo, domethënë ti animojmë bizneset, edhe e dyta do të ishte këtë model të suksesshëm të Pendës ta zgjerojmë përtej shoqërisë tonë. Domethënë ne kemi dhuruar bursa për studentët në Maqedoninë e Veriut. Ideja do të ishte këtë model që e kemi edhe këtë përvojë 10 vjeçare që e kemi krijuar deri më tani, ta bartim në vendet tjera shqipfolse, duke filluar me Kosovën edhe me Shqipërinë. Me rëndësi është të cekë këtu që ne në fakt kemi pas bursistë prej Kosovë edhe prej Shqipërisë, për shkak se ata kanë qenë student këtu, po ideja është që organizata si Motra ta bëjnë të njëjtën edhe në Kosovë edhe në Shqipëri. Natyrisht ne kemi vetëm një organizatë si Motër në Gjermani që shërben për grumbullimin e fondeve nga diaspora. Tani këtë duhet ta përsërisim, modelin e suksesshëm ta përsërisim edhe në këtë tjetër.
Thank you.